Partia Socialiste dhe Rithemelimi i Sali Berishës do të flasin sërish për votën e diasporës. Janë dakord që shqiptarët që jetojnë jashtë vendit të votojnë, por ngërçin mbetet e garancisë. Opozita kërkon që regjistrimi të bëhet nga KQZ, ndërsa majoranca mendon se mund ta bëjë edhe portali qeveritar i Albania. Ky është një portal qeveritar. Askush nuk qikur është vendosur herët, nuk ka pranuar ende mundësinë që qeveria të bëjë zgjedhjet. Për këtë kemi miratuar një organ të pavarur, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, i cili duhet prodhë garanci. Ne besojmë postës shqiptare apo dhe sistemit i Albania, çdo shërbim sensitiv të këtij vendi, pra pronën tonë, dokumentacionin tonë, pasaportën, kartën e identitetit, gjithçka tjetër. Kur vjen puna tek votimi, gjithmonë opozita kërkon shtet paralel. Kryekomisioneri Ilirian Celibashi ju prezantoi aplikacionin se si të votojë diaspora me anë të një sistemi të miksuar elektronik dhe me postë. Të djathtët kanë kusht që posta të jetë ndërkombëtare, ndërsa të majtët insistojnë tek votimi klasik vetëm me postë. Nëse opsioni që do zgjidhet do të jetë me postë, duhet të jetë i besueshëm dhe posta shtetërore nuk është e tillë. Nëse do të jetë votim, do të zgjidhet një votim nëpërmjet aplikacioneve elektronike, duhet po ashtu të jetë i besueshëm. Duhet i besojmë sistemeve aktuale me cilët çdo qytetar shqiptar punon dhe sot e kësaj dite. Pra që do të thotë sistemi elektronik i identifikimit është ai që e përdorim për ditë dhe sistemet postale janë ato që përdorim çdo ditë në shërbimet tonë. Socialistët vënë kusht që nëse emigrantëve ju jepet e drejta e votimit elektronik, kjo metodë të shtrihet për të gjithë shtetasit brenda vendit. Po të shkojmë drejt votimit elektronik distancë, pyetja shtrohet le ta shtrojmë, ta shtrim të gjithë shqiptarët. Se për çfarë do ta bëjmë? Do ndajmë dy kategori shtetas, ata që jetojnë jashtë dhe ata që jetojnë brenda. Koalicionet parazgjedhore Damian Gjiknuri i sheh si historisë së shkuarës, ndërsa Oert Bylykbashi si një mjet thelbësor që demokratët të rikthehen në pushtet. Edhe Komisioni i Venecias e shqyrtoi këtë çështje dhe e gjeti ndryshimet zgjedhore, ndryshimet e kohës zgjedhore në përputhje me parimet e zgjedhjeve të lira dhe të ndershme. Pra partive të jepet mundësia që të garojnë në koalicion, po emri së cilës të dalë më vetën fletë votimit dhe mbi të gjitha zgjedhësit të kenë të drejtë të zgjedhin partinë që duan nga i koalicion. Praktikisht lista e hapur e partive. Edhe propozimin opozitës për votim të detyrueshëm, majoranca nuk e ka pranuar.